Ndoqim dhe kronikën pak më parë për incidentin e lidhje me flamurin nga, më themi, lojtarët serbë. Që mund të themi, Eriko? Në fakt, kjo vjen të jetë situata sigurisht mes Kosovës dhe Serbisë, normalisht edhe pse duke sigur shqetsuar disi, në fushën e lojës serbët mbeten ndër provokatorët më të mëdhenj, duke par edhe rasti në fjalë cilin tashmë FIFA ka nisur një hetim, mbet fjalë për pak çaste para nisjes së ndeshjes mes Serbisë dhe Brazilit në Kupën e Botës, edicioni 22 pra që mbahet në Katar, është foto e cila në fakt bëhet edhe më e rëndë situata për faktin se është filmuar brenda dhomave të veshjes të skuadrës. Mund ta penalizojë Serbinë? Pa dyshim. Tani mund themi se FIFA ka nisur hetimin, mbrëmjen e shkuar, pra të shtunën është bërë me dije se ka nisur pra procedura, do të merret një ndëshkim ndaj Serbisë, por ndoshta njësh nuk dim sa kohë do të marr, pasi Serbia nëse u mbetet ndeshjen tjetër do ta ketë rrugtimin të shkurtër botror, atë për çfarë do të merren këto masa, kur FIFA mund të merrte masat me një hershme, mendoj se duhet të pak ndej në përjashtim, pasi situata thashë më e rëndë, pasi jo vetëm në pjesën e tifozërisë, ku okay, tifozëria, por kontrole ka, ty ka edhe në dhomat e zhveshjes kontrole të pafundme, lejohen vetëm antarët, stafi i skuadrës. Në këtë lloj kompeticionesh sportive. Pikrisht, Katari u shqua për rregull, u shqua që nuk do lejonte birën, por duket se ka lejuar më tepër këto simbole që janë shumë të rënda dhe janë fyerje, mund të themi.